përrinë munduar të sjellim këngë nga të gjitha trembat e Shqipërisë. Por të kalosh nga jugu në veri dhe nga veri u në jug, padyshim që do të kalosh në veri të Shqipërisë. Dhe jam shumë e sigurt, zonja dhe zotëri, se kjo skenë tani do të ndizet nga një orkestrale e Shqipërisë së mesme. Përfitoj nga rastin të themi që është zotëria që vjen dhe që paratën, është nga qyteti imi i lindjes Elbasani. Është zoti Vardi Grava me një orkestratë të Shqipërisë mesme. Le ta presim me urën e shpresës.